Në këtë video do të zbuloni 10 gabimet më të mëdha që kanë ndodhur në historinë e albitreve. Albiterët janë shpesh të përdorur për çështje të rëndësishme. Por, edhe ata kanë bërë gabime, disa prej të cilave kanë pasur pasoja serioze. Një nga gabimet më historike është ajo që ndodhi gjatë luftës së dytë botërore. Kjo ka ndodhur kur albiterët nuk kanë vlerësuar drejt rrezikun e invazionit nazist. Gjatë luftës civile amerikane, albiterët nuk kanë arritur të vlerësojnë forcat e tyre dhe kjo ka çuar në humbje të mëdha. Një tjetër gabim i famshëm ka ndodhur gjatë luftës së ftohtë, kur albiterët kanë vlerësuar gabimisht kërcënimin e armëve bërthamore të Bashkimit Sovjetik. Gjatë tranzicionit të Shqipërisë në demokraci, albiterët kanë vlerësuar gabimisht se si do të përgjigjej populli. Gabimi i albiterëve në lidhje me ndarjen e Jugosllavisë në vitet 90 ka qenë fatkeqësisht fatal. Gabimet e albiterëve nuk kanë qenë vetëm në aspektin politik. Në ekonomi, albiterët kanë vlerësuar gabimisht rrezikun e krizës financiare të vitit 2008. Një tjetër gabim ekonomik ka ndodhur kur albiterët nuk kanë parë dot përparimin e teknologjisë dhe impaktin e saj në ekonomi. Edhe në sport, albiterët kanë bërë gabime. Në futboll, albiterët kanë vlerësuar gabimisht aftësitë e disa lojtarëve dhe kanë humbur ndeshje të rëndësishme. Gabimi i një albiteri në botën e muzikës ka ndodhur kur ai nuk ka parë dot suksesin e grupit muzikor Beatles. Në fushën e mjedisit, gabimet e albiterëve kanë qenë të rëndësishme. Ata nuk kanë vlerësuar dot rrezikun që i kanoset natyrës nga ndotja. Në teknologji, albiterët kanë bërë gabime kur nuk kanë parë dot ndryshimet e shpejta që po ndodhin. Në fushën e shëndetësisë, albiterët kanë vlerësuar gabimisht rrezikun e sëmundjeve të ndryshme. Një gabim tjetër i albiterëve ka ndodhur në fushën e edukimit, ku ata nuk kanë parë dot ndryshimet e rëndësishme që po ndodhin. Albiterët kanë bërë gabime edhe në fushën e artit, ku nuk kanë parë dot vlerën e disa piktorëve të famshëm. Në fushën e kinematografisë, albiterët kanë gabuar kur nuk kanë parë dot suksesin e disa filmave. Edhe në fushën e letërsisë, albiterët kanë bërë gabime. Ata nuk kanë parë dot suksesin e disa autorëve. Në fushën e turizmit, albiterët kanë bërë gabime kur nuk kanë parë dot potencialin e disa vendndodhjeve. Këto janë vetëm disa nga gabimet më të mëdha të albiterëve. Por, si që dim, njeriu është i brisht dhe i prirur për gabime. Albiterët janë njerëz dhe si të tillë, ata janë të prirur për gabime. Por, përmes këtyre gabimeve, ata mësojnë dhe përmirsohen. Ne duhet të mësojmë nga gabimet e albiterëve, jo vetëm për t'i kritikuar, por edhe për t'u mësuar se si të mos i përsërisim ato. Kjo video nuk është bërë për të fyer albiterët, por për t'u mësuar nga gabimet e tyre. Ne nuk duhet të harojmë se edhe albiterët janë njerëz dhe se ata kanë të drejtë të gabojnë. Por duhet të mësojmë nga gabimet e tyre dhe të përpiqemi të mos i përsërisim ato. Duke mësuar nga gabimet e të tjerëve, ne mund të përmirësojmë veten. Kjo video është një mësim për të gjithë ne, për të mësuar nga gabimet e të tjerëve. Ju faleminderit që e ndiqët këtë video. Shpresojmë që ju ka ndihmuar të mësoni nga gabimet e të tjerëve. Përmirësimi vjen nga mësimi dhe kritika konstruktive. Albiterët janë njerëz dhe si të tillë, ata janë të prirur për gabime. Por, përmes këtyre gabimeve, ata mësojnë dhe përmirësohen. Dhe kjo është ajo që duhet të marrim si mësim. Shpresojmë që kjo video ju ka ndihmuar të mësoni më shumë rreth gabimeve të albiterëve. Dhe mos harroni, të gjithë gabojmë, por është e rëndësishme të mësojmë nga gabimet tona. Faleminderit për kohën tuaj dhe për vëmendjen tuaj. Shpresojmë që keni mësuar diçka të re.